Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi këtu në festën e flamurit, festa më e madhe në popullin, gjithë popullin shqiptar kudo që janë. Atëherë për hir të kësaj feste ne e kemi vendosur ta bëjmë një quiz. Quizi do të quhet Quizi Kuçezim. E kemi një personazh shumë interesant. Me profesion është furraxhi, ka punuar në furr, ka punuar shumë furra, ka shit shumë furra, kohës funit është të punuar në furr. Nuk është edhi furra, është tamam një furraxhi që çet burek buk, edhe mantia, çet edhe kifle, kifle me ajrekrem edhe kifle me xhem. E ftojmë në skenë për ndryshe kjo nifet që kënën edhe qelime me porosi. E ftojmë në skenë Fadil Brumi. Hajde i ndërojmë. Fadil, për punën e virusit të sinit? Ja, ke durët mili, ka vëzë. Ke bëthi aje dhi, aje prolla që është. Po? Unë që vjen, po. Ani mirë. Mirë, falendiri. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Çka të ka shtyp për marrë këtë kujez? Mu, jo shumë shtyp të kujez, më qesë dhezë në visa ure. A, edhe veta. Një doa të regjitët se ka qef edhe kaj ma. Fadila, ke morë pjesë këtu në kujez në herë në kumë? Valoj, jo, kështu, po realisht qatë herë në pare, di kërë ndonë me grupë për herë të pare, di më të kemë? A, pas këtë doti për herë pare, heran? Qatë që më boni pyti, që më pyti, më boni mu të ke vetja që në kujez jam. Bravo, Fadil. Po, pëlqen, me Fadilin sonë të besoj që kemi me boni kujez shumë mirë, se koka e pas ka energjim pozitive. Fadil, ka na vjeti? Peti për i furë për kështu për qytetit. Për qytetit, da? E koka e këtër A je goti? Po gjithë. Shkojmë me pyetjen e parë. Hajde. Pyetja e parë është. Kush e ngriti flamurin në Vlorë? Koncentroho. Kush e ngriti flamurin në Vlorë? A. Ismail Qemajli. B. Albin Kurti. Dhe C. Unë ngrit vetë. Edhe njëherë. Kush e ngriti flamurin në Vlorë? Nën A. Ismail Qemajli. Nën B. Albin Kurti dhe nën C, unë ngrit vetë, koncentroho urna. Pashtu, ju kini drejt me përdor babalakun. Nëse babalakun se kini, kini drejt me përdor një shoqe, apo një shok, Fadil, falim dhe. Falim dhe, mëre, kështu, bre, e di, bre, pa shamantia të di kitë përgjigje, po, është problem që ma ke përzibëm i që Albin Kurti në dishka sës. Nuk të këna përzi, kur që, kështu, regjia ma kanë shkru, në veç për... Mendej që përgjigja për fundimtor është... Musukot, Fadil. Koko, nën A, a i me virus, nën B, a i asie, edhe nën C, i sholasie. E jam, në stani se krejt për njëllit e kam atë. A për njëllit që nga të ranoj këtë virus. Mirë, Fadil, përgjigja përfundimtare. Përgjigja përfundimtare. Nën A, Ismail Qemajli, nën B, Albin Kurti edhe nën C, unë ngrit vetë. Definitivisht përgjigja përfundimtare pa shamantia të mija është Ismail Qemajli. Ismail Qemajli dhe përgjigja është pasak. Përgjigja është nënbe Albin Kurti. 68 kanë votu për Albin Kurti. Ka dalë mërë kumë e pasak, po kumë kështu. Këtë i bakë të pyjtë ati ka... Nalë të mi bojnë ata regjia, unë e veç drypi poshtë edhe i thamë. Pasha në zët me hile. Je, nuk ka hile. Pasha, mantia të mija me hile, ose i stalë që molit i të sigurët. Fadil, oke, ko gja, ngëmë, se përdo kështë si kifle. Koncentroho, koncentroho, se pyjtët e pak të legjekshme. A, je sigur që s'ki virus? Po, që në që në që, jo, për milit e kam falë, e te është një të orësi. Shkoj me pytjen tjetër. Shkoj. A je goti? Gjithë. Koncentroho. Po. Muzika pak për Fadilin? Pytja tjetër për Fadilin, ose pytja dytë për Fadilin është. Me shka e ka pas Isa Boletini Kalin? Nën A, me naftë, nën B, me kashtë, dhe nën C, me plinë. Edhe njëherë. Me shka e ka pas Isa Boletini Kalin? Nën A, me naftë, nën B, me kashtë dhe nënce, me plimë. Hajde Fadil, koncentro Fadil. Po sa mantijat nuk më i di, qysh më... He, a ka mundësi me përdojrë gjokjenë qëtu? Po, kënë përdo me thirë telefon, babalokun, a përdojnë? Babalokun? Ja, babalokun, e shku me ati papa. O, dhe ka? Në një gësus të shalmese. Mirë, kënë përdo me thirë? Po, ba me thirë dikant jetër, a ba me thirë, grunë, a ba me thirë? Po, qysh e ka numrin? Që po të vimër ti numri kërë sa në? A po dënë me thirë për me të një mbua jo? Po. Po, qësh e ka numrin? Mirë të falja kur të lisë. Ja, po me dojë, qësh e ka numrin shkoj? 044 Që, s'ki nevoj, që s'ile vetë edhe urnat. Po na këputa të pejveni urnat? Ndë i shola që i të qurë. Moje vetë, qështu? Hajde? Po qile mod haum drejt që atë telefon ku e len, ha? Alo! Alo!
fot, ngëm më fot, ngëm. Ti fadil një minutë kohë, fadil një minutë kohë. As më stani zot, ti as i fjalë më se fal ti vish ngëm. Hiç më fal, më gabon më fol. Atë, çore jam me një kuiz. Pyetja është kështu, çu ke pyetja? Isa Poletini me çka ka pas kalin? Me naf, nën A, nën B, me kasht edhe nën C me plin. Po, fot, Isa Poletini me çka ka pas kalin? Me naf, nën A, nën B, me kasht edhe nën C me plin. Hajde, alo, falmaj, o qu po falmaj mo? Po t'ni, po t'ni, po a the më s'fal. Ku prepar mu, po ti normal ti, bas kur vin, nuk fol, e kur zvin fol. Kalzama ka pos Isa Poletinin pe kush e pat pela kal a ke pela kal me jo Isa Poletinin përfundoi një minutë ka shkuar Fadil përgjigja përfundimtare Isa me çka ka pas kalin nën A me kasht nën B me naf fal nën A nën B me kasht dhe nën C me plin atëherë përgjigja përfundimtare edhe pse s'jam i sigurt mendoj që kalin e ka pas me kasht. Me kasht? Bravo, përgjigja sakt. Isa Poletini kalin e ka pas me kasht, dhe kalin ti ka hargjue 7200 kilometrë. Falim dhe rritë shumë. Pithë i mili dhe ka. Mirë, Fadil. A je gati për pytje tjetër? Gjëmë. Fadil i shumë interesant, kitë kujez i pari që i përbën shumë interesant edhe përsej do të vazhdojna. Mirë, Fadil, shkojna me pytjen Kolon të rethi në Fushkosovë, në B, i ka pas dhe musafir, drisa ka përcjell, edhe në C, e kanal kufi pa letë njëftim. Fadil, psova nu i sa boletini për në Vlorë, në A, kolon të rethi në Fushkosovë, në B, i ka pas dhe musafir, drisa ka përcjell, dhe në C, e kanal kufi pa letë njëftim. Koncentroho, hajde. Po ti shiqo, kështu ti moderator. Unë po mendoj një mi gjia mi ka dheke. Kura nisë Isa Poletini, ati për më shku atje, se Isa Poletini qërë, krejt me nënë që ka pos koli, pa e ka pos pela, vëdi po, pa lidhi me kalduat që ka pos pel, se pela u pel, një për kone, një të shku koli, shku ma shpet, për një që pel, pel, edhe që ka ndur, të shku rrugës pelin, ja kështë pasë rëtë zikme. Edhe tali, ati i vjen oti pelin, se zikme i vogël, pela modhe, pe një zikrit me kapërsi, se kështu me go, edhe kështu që të tërthorua që të zjel, e ka grondi, e kthejet, del fushkosot të rejtë, edhe kështu që me ndaj përgjigja për fundimtore, e ka zotë dhe musafirë këto. Kushe ka thonë këto? Një mi gjemi. A i mi gjaju ta ka kështu mirë të mënë pëjmembe? Po gjithë. Se që si pas të rëgimit mi gjaju ta ka kështu shumë... Mi gjaja ma ka shumë ingritur edhe era pore fundit që me në ti le ka të njështë për mitëm. Mirë, për qitja për fundimtore. He, kështë, për fundimtore atë të thash, se kejt për mitëm dhe kam interesat. Hajde, për fundimtore? E kanë zonë dhe musafir që ato ishë në kontin, e jo. Gabim e ka përgjigjen, përgjigja... Përgjigja, logik, përgjigja për fundimtare, kolonë për Shkosovë. A ke po për kolonë e botë i patrëve? Po, kom po, pa dhe s'ka mërë menja se... Mirë! Se i sajim... Kojnë me pytjen e funit për kitë kujiz. Hajde. Ky kujiz gjithmonë i jep 5.000 euro kush fiton. Fa? Atëherë, 5.000 euro. Wow. Atëherë, pytja funit është? 5.000 euro, dikun 100.000 kila mil një, pytja funit, 550 mantia, pytja funit, me 28 nëntorit, Malqe Mali në Balkanin e Vlorës, tha, me 29 nëntor, kush do t'a fiton Podujevën, nën A, Rudari, nën B, Bulliqi, nën C, Fetohu, apo nën D, Popli e fiton Hamomin e Hyrës. Ha, që ka përbën ati ma dulë? Të sjell një petë. Po, hajde shkojmë. Ka vete. Koncentroho. Mi gjemi theke. Arsh që dhe zëtve me qatë mi gjë amonit kohë të bolmo. Ja taj mi gjë e kaka konë interesant. Ka je kuna mi gjës ti? Po jebe kur që për të qysh ki pas ka të tregimi interesant. A du shka, kështu definitivisht pasha mantia të mija. Jam shumë i sigur që nënde pëpli fitan Hamomin e Hyrës. Bravo, Fadilje fiton edhe përgjigjen e funit, pyetjen e funit. Bravo për Fadilin, muzika. A gjithova? Bravo, Fadil. Shikur të dëruar, do të avantojnë do javë këtë kuiz ku që zi. Shkruri në Facebook-un ton, me në pjesën kuizin ku që zi, 5.000 euro ajë që fiton. O, Fadil. A më falë, se të jazon kuizin. 5.000 euro ajë që e fiton edhe kuizin.
5000 euro fadil, a edhe që fiton kuizin do thot? 5000 euro? Po. A fituon 5000 euro? Ti se ke fitu, ti ke fitu një tepsi mantia dhe ke fitu qatë hamamin e hyres për dujeves. A... Që shikur të ndryuar natën e mirë dhe shimi kuizin tjetër, javën tjetër. Faleminderit shumë.